Na kërkojmë rrugën e erë si zbanë duna sepse na jena si baktia mal. Ndodhen vetëm 17 km larg qytetit të Lezhës, por mungesa e rrugës i mban të izoluar 5000 banorët e Etorovicës. Fshati që dikur ishte kryeqendër e prodhimeve bujqësore, sot ofron mjerim, për fermerët është e pamundur lidhja me tregun e Lezhës. Më të vështira për banorët mbeten rastet e emergjencave shëndetësore. Rruga ka izoluar fshatin plotësisht. Këto prodhime që bëjnë fermerët, po t'ja falësh. Po t'ja falësh qytetarëve të tjerë, nuk vinë të marrin, një motë e ushesish. Nuk kena makinë me shumë urgjencë. Një me limon e honë fëmijë, nuk kena pas makinë me shumë për liv, urgjencë, sepse rruga është shumë e keqe. Tu s'ka asë të ardhën, asë sen, pa rrugë. Bëshku të doktorit, të spitali, bëshku fëmija për shkollë, për punë, për gjithë shka. Haresa dhe mungesa e investimeve i ka detyruar shumë të rinj ta braktisin zonën, teksa qeveriti i kinë vinë, premtimet nuk janë bërë asnjëherë realitet për banorët e kësaj zone. Tu është marrëpamjetje totale. Rruga ka nikuar shumë. Rruga ka nikuar as fort sa të gjithë thrit po largohen. Tash 20 vjet ka pas premtimet një pas një ashmet. Po matëna. Të tëra kanë dalë rrena. Çdo vit që kalon besimi humbet. Është nisur me gënjeshtra që në vitin 91-92, imi në 2018, që Europa, bota po përparon dhe tjera ritme dhe ne akoma nuk kemi gjërat themelore që mund t'i ketë një vend. Zona ka filluar të praktiset, nuk ka punë, çdo shërbim, çdo gjë duhet të kryet nëpërmjet qytetit Lezhës. Gjani Pietro, i cili është nisur në peligrinazh drejt Jeruzalemit, zgjodhi gabimisht rrugën e Etorovicës, por u pendua shumë shpejt, ndaj më të mbëritur në destinacion. Gianni thot se do të ketë një lutje edhe për këtë rrugë. Per me non mi fa niente, perché ho fatto fino adesso. Mua personalisht nuk më bën asgjë, pasi kam bërë deri më tani 1800 km nga Zvicra deri këtu dhe më mbesin akoma dhe 1800 km për të mbëritur deri në Jeruzalem. Dhe kur mendoja se po avancoja, e kuptova se sot nuk mund të avancoj me këtë rrugë. Sot unë mora një rrugë që mendoja se do ishte pa trafik, por doli që ishte e tmerrshme, shumë e tmerrshme. Kur të mbëri, një lutje do të jetë edhe për këtë rrugë. Shpresoj që Shqipëria të bëhet më mirë, që financiarisht të mundësoj qytetarëve të vetë ndërtimin e rrugëve, që të mos të prishen gjithë makinat. Banorët janë drejtuar bashkisë me një peticion me firmat e fshatit, ku kërkojnë investime në infrastrukturë. Rruga me një gjatësi prej 20 km është bërë shpeshherë burim aksidentesh. Vitin e kaluar, një gur që u shkëput nga mali, i mori jetën dy vëllezërve dhe nusas shtatë zënë të njërit prej tyre.